Kryetari i Partisë Socialiste, një herë është kryeministri Edi Rama, do të nisë një tur takimesh me strukturat e partisë që drejton në diasporë. Takimin e parë Rama do ta zhvillojë më 12 maj në Athinë, takimi i cili do të pasohet edhe nga takimet të tjera në vijim. Pjesë e këtij takimi do të jetë edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi. Nisja e këtij turi do të bëhet vetëm një ditë pasi anëtarët e Partisë Socialiste do të zhvillojnë zgjedhje më 11 maj për delegatët e rinj të Kongresit.